Shqipëria ka nisur shpërndarjen e granteve prej 5.6 milion dollar për riparimin dhe merrëmentimin vetjak të banesave të dëmtuara nga tërmeti në Tiranë. Nga këto grante përfitojnë banorët e atyre banesave të cilët kanë pësuar dëmet të lehta dhe të mesme dhe që kanë nevojë vetëm për rikonstruksione të lehta, duke marrë pagesë me para në dorë. Më vjen mirë që procesi po ecën, natyrisht që një pjesë e njerëzve nuk kam pritur këtë ditë për të bërë merrëmentime, por nga ana tjetër, fotografimi i situatës qysh në ditën e parë, na jep mundësinë që të gjithëve t'ju gjendemi edhe t'ju japim atë që ju takon. Bëhet fjalë për afro 80 milion dollar, 8 miliard lek, të cilat i kushtohen vetëm granteve për merrëmetim si pas shkallëve të dëmeve të ashtu quajtura DS1, DS2 dhe DS3. Aktualisht, Bashkia e Tiranës ka 5.6 milion dollar në proces dhe nga ana tjetër i jemi në procesin e fillimit konkret në teren të punës për ndërtimin e shtëpive.